ditë dhe është vetëm me shpërndarjet vletushka për me sensibilizu opinionin publik, edhe me hapjen e një pankarte, ju kishim lutë mës na pengoni, se nuk e pengon as mbarvajtjen e Panairit, as punën e juaj konkret. Faleminderit për informacione, jeni të mirë me bë aktivitetin e juaj pjesë e pjesës si këto plena, mbrana jote.